Atëherë shembulli 1.5.7 kërkon që ne të krijojmë 5 funksione të tipit return, për shembull funksioni i parë është një funksion që kthen një vlerë string, ka një emër, input line dhe merr si parametër një variabël të tipit string, pra me emrin prompt. Po tash shihni këtu janë output e saj, pra do duhet që ne të krijojmë një formë ndryshe, dhe një formë më të lehtë, duke krahasuar me gjuhët e tjera, për shembull me Python. Python është shumë i lehtë për të marrë pjesën e inputit, të marrësh inputin. Për shembull, nëse në Python mund të themi kështu name, pra name barabart me input dhe brenda inputit themi vendos emrin. Dhe pa e deklaruar fare, pra thjesht deklaron një, domethënë krijon një variabël dhe këtij variablit i vendos vlerën që ti merr si input. Do doja, pra këtë ka për qëllim ky ushtrim. Si fillim po krijoj këtë variabël, këtë funksion, po marr copy paste dhe po e krijoj sipër mainit, pa begin dhe endin. Dhe do duhet që ky të kthej diçka. Atëre, po i kthehem pak më vonë këtij, do thotë që në pjesën e mainit unë po deklaroj një string, pra një variabël string, për shembull këtë variabël këtu do marr si input. Atëre, string str, i them një fjalë ose po i them text. Dhe ky variabli text është krijuar, ndërkohë ne mundemi që t'i themi që text është e barabartë me, ose mund ta bëjmë dhe direkt, dhe kur i deklarojmë mund t'i themi dhe baraz në kryeradhë, dhe këtu thrasim emrin e funksionit, pra emri i funksionit do të jetë këtu me parametër përkatës. Ndërkohë në parametër ky do jetë ai prompt, fjala që ne do vendosim kur vendos, për shembull vendos emrin tuaj, po vendos këtë stringun këtu. Dhe ky është ai prompti. Pra kjo është parametri yrës këtu. Atëre, dhe më pas do duhet që ne të afishojmë sipas kësaj logjike, të afishojmë me një anë të një cout-i, dhe të afishojmë këtë koment, këtë string, po luaj një space dhe këtu po afishoj tekstin, pra këtë variablin këtu, dhe më pas po kaloj në kryeradhë. Do duhet që ky funksion jon ta krijojmë, pra të bëj detyrën e saj. Atëherë, për të bërë detyrën do duhet që ne të deklarojmë, pra të fillim fare të afishojmë këtë fjalën, pra të afishojmë këtë komentin këtu. Atëherë, për të afishuar komentin ne thjesht të afishojmë promptin dhe më pas të deklarojmë një variabël që marrim, domethënë një variabël të tipit string. Atëherë string, kjo është ajo pjesa që do merret si input. Atëherë po vendos str kësaj, vendos str. Me anë të get line-it po e marr si input duke përfshirë edhe pjesën e hapësirës, se po ta shikoni këtu either, domethënë është përfshirë dhe kryeradha, pra dhe space-i. Atëherë get line dhe më marr komandën cin dhe line. Dhe më pas më duhet që ajo të bëj return thjesht atë që ti e merr si input, thjesht afishoje. Atëherë ajo të bëj si return str. Le ta provojmë. Atëherë shikojmë, atëherë line i bëj të jetë kjo str-ja këtu në vend të line-it. Atëherë str. Atëherë si e kemi fjalën? Either. Ose mund të shkruajmë dhe shqip, së shkëndësi.
shkemi të gjithëve. Okay? Ja, ti vendoset shkemi të gjithëve. Mbaruam punë me funksionin e parë. Tani funksionet e tjerë do duhet që ne të vendosim një vlerë numerike të plotë, pra rastin tonë që nga double, pra një vlerë double, dhe pas ta fishojmë atë. Atëre, bëjmë marr copy paste përsëri këtë funksion. Përsëri sipër mainit dhe çfarë do përsëri po deklaroj, pra në pjesën e returnit, më fal, të pjesa e mainit, dhe të kthehem pak më vonë kësaj. Po deklaroj një variabël të tipit double dhe do më duhet që të deklaroj një variabël, po them d1, është e barabartë me emrin e funksionit, dhe po marr emrin e funksionit. Më pas do jetë ajo pjesa e promptit, po vendosim fjalë. Enter double. E kemi, po le ta marr copy paste më fare këtu. Okay. Dhe më pas po bëj një cout dhe ajo të afishoj komentin. Pak a shumë me të njëjtën ide e kishim, dhe këtu të afishojmë d1-shin dhe me një kryeradhë. Okay. Çfarë do duhet për këtë variabël? Për këtë variabël do duhet që ne ta afishojmë, pra si me të njëjtën formë, pra me anë të një cout ne ta afishojmë promptin. Pra prompti që është ky stringu këtu. Të deklarojmë një variabël, po i them double, po i them res për shembull, se nuk ka rëndësi, dhe më pas po e marr atë si input, pra res, dhe të kthej rezultatin. Pra return res. Le ta shikojmë. Atëre, marka vlerën 9.7 dhe kthen 9.7. Këtu kërkon të stringun, thjesht bëj kryeradhë. Këtu kërkon vlerën 9.7 dhe vendos me pik. Dhe shikoni që nxori 9.7. Me të njëjtën ide tani do duhet që të bëni edhe funksionet e tjerë. Por nëse kërkon për shembull një funksion që thotë midis, pra ky funksioni këtu kërkon që ti të japësh vlerën double midis numrit minimal dhe maksimal. Dhe nëse ti nuk e vendos brenda këtij intervali, për shembull ka vendosur 2.4, ti do duhet ta vazhdosh përsëri. Nëse e ke vendosur vlerën për shembull 0.5-ën, ajo të mbaroj si cikël, do të thotë që ju duhet vendosni një while, pra një loop while, dhe ajo të vazhdojë përderisa ajo të jetë jashtë këtij intervali. Në të kundërt, ju të dilni nga cikli dhe të afishoni vlerën. Të njëjtën gjë do afishoni edhe këtu. Kështu që vazhdoni, ndërtoni vetë si pani.